E deli pjetra ku është? Nuk ka. Buksan Gjoni, edhe pse s'kar deli pjetra, në afuj për çka na ke bashku? Unë jo. Unë i kërkova bajaktarit me në rru dy fjalë me burrat matë zhatë malsis. E bajaktarit saktoj Buksanit për këtë takim. Po ti jo dy o burë, po 200, gjithë sa t'kesh me folë. Ollo burë! Ku e mërë ka t'kesh me dhame, ullo rësinjeri. E, unë vi në emën të pashë si është të zëvenësi sultanit në ne. Pasha në përmjet mejet, ju sonë falë me shtët ju burrave të malsis. Pashë, e, jo vetëm pasha jo. Por edhe sultanit, që në pranorinë e ti nuk prenon kur dilin. Ju nje dhe ju shmon si burrat manë za e matë forë që ka. Kjo është tynë edhe vetë sultanin të kujdeset për ju. Folë më rëgjë, se kjo? Po burra, ata nimi e... Na, nuk jena tjetër gjavë të më shërtor besnik të vullnetit sultanit. E ku ka ma mirë, se kur zotnia e nje dhe e vlerëson shërtorin e vetë. Kjo du të ashtynë edhe shërtorin kur do dhe ku do, me i nëjë i gaqëm zëtizme! Heee, të janë vjollë me vellu miku! Dhe me qitë kukrë! Jedu në abo qepin si si jena mësua për zoka! Dhe më thonë që edhe shërtori duhet me abo qepin zëtizme, apo jo? Po tjetër, po tjetër! Si qeni, ku t'haj, atë edhe me lehë! Po nëjë, po nuk edhe të hongë zhondë! Dhe në marë burë! O burra! Ata në imi herë... Jo, po lë ti marrë shpoli, se mirë janë ise. Jo, unë s'kam qka flasë. Ne këtu tanë këna armë në një Abaz Agen.